Për shëndetje të dashon zënës, Tema mare që do të marim sot në kimi në është shpejtësia e reakcioneve kimike. Filojmë kësho me një studim të disa temave që përkasin një dege të kimis që është kinetika kimike. Dhe pikrisht, në që se do të përkufizojmë, kinetika kimike është dega kimis që studion shpejtësin dhe faktore që ndikojnë në shpejtësin e reakcioneve kimike. Në qofë do të flasim për reakcionit kimike, kemi të bëjmë me bashveprimin e substancëve dhe formimin e produkteve. Mirë po, disa reakcione mund të ndodhin shumë shpejt, pra në formë një shpërthimi, eksplozioni, dhe disa të tjera mund kërkojnë shumë orë për shumë si ndryshkja e hekurit apo dhe metaleve të tjera. Dhe Konkretisht ne do të shohim sot se çfarë ndodh gjatë zhvillimit të një reaksioni. Si bashkëveprojnë grincat, të cilat mund të jenë molekula dhe ose atome, ndërmjet njëra tjetrës për të formuar molekulat e produkteve të substancave. Pikërisht që të bashkëveprojnë dy substanca me njëra tjetrën. E, si faktor ndikues është dhe grincimi i tyre. Sa më të grimcuar të jenë substancat, aqë më të shpëndara janë grincat e tyre. Kemi thamë në klasën e 8, që vetë thërmia që ndërtojnë një substancë, në që se shtë ngurt, ato lëkunden pak para mrapa. Në qohë se është e lëngët, ato rotullohen rreth njëra tjetrës dhe kanë një shpejtësi lëvizit më të madhe. Dhe në qohë se është gaz, sigurisht që ato përplasen me njëra tjetrën dhe shpejtësi e lëvizit së tyre është më e madhe. Ne do të sëqerojmë se si lëvizin grinsat gjatë zhvillimet të një reakcioni mes molekulave të hidrogenit dhe ato të klorit. Pikërisht, shohim në rastin e parë se si lëkunden pik, uh, mole, tek molekula e hidrogjenit atomet hidrogjen. Dhe këtu kemi molekulen e klorit. Atëherë që të bashkëveprojnë me njëra tjetrën, ato duhet të godasin njëra tjetrën. Dhe pikërisht goditja e tyre do të çojë në formimin e molekulave të reja HCl. Dhe pikerisht goditje që qojnë në formimin e produkteve quhen goditje të fryqme. Dhe sa më shumë goditje të fryqme të ketë midis e, grimcave, a më shpejtë ndonë reakcioni. Pra, sa më malë të jetë goditja ndërmjet në nërmjet grimcave, a më i malë është numri grimcave të fryqme që selë përftimin e produkteve të reja. Pra, goditjet e fryqme është një shkak që ndikon në shpejtsin e reakcionit kimik. Gjithashtu, një faktor tjetër është edhe energjia që zotrojnë grimcat. Disa grimca mund të kejnë energjit mjaftushme për të bashvepruar, dërsa ditë, disa të tjera nuk mund të kejnë energjinë e mjaftushme, që që në reakcionet ku energjia nuk mjafton për bashveprimin e grimca e tjetër, u futet energji ose në formën e nxitësve dhe kështu bën që të ndodhë reaksioni kimik. Pikërisht sasia ja e nevojshme energjisë që nevojitet për zhvillimin e reaksionit quhet energji aktivizimi. Mund të ketë reaksione të tilla si për shembull veprimi i magnezit me acidin kloridrik që zhvillohen lehtësisht dhe shumë shpejt dhe nuk ka nevoj për energji, dërsa mund të ketë edhe reakcionit të tjera të cilat duhet të ngrohen në mënyrë që të kemi energjin e aktivizimet. Për shamu, për djegin e karbonit, <coughs> falni, sigurisht që duhet të kemi ngrohen e ti para prake, kështë që i futet energji.